partitura muzikore, posterat e veprave të mjeshtrit të madh Giuseppe Verdi prezantohen në ekspozitën antologjike në hollin e Teatrit të Operës dhe Baletit. 30 partiturat e ekspozuara, rokun harkun kohor 1848-1900. Këto materiale janë vënë në dispozicion Institutit Italian të Kulturës nga Akademia Kombëtare Artit Antik Modern. Drejtori Gjani Ciko na bën me dije se qëllimi është angazhimi i publikut me ato çfarë do e pres në skenë, ku po punohet për veprën Requiem. Një ekspozitë e cila të përgatit për atë që ti do të përjetosh brenda. Por në ndryshim nga rastet e tjera, ndonë se këtu përfshien dhe të gjitha plakatet e veprave kryesore të Verdit, të realizuar me mjeshtri në periudhën kur ato janë shfaqur. Kras partiturave janë vendosur 6 përmbledhje me fotografi të asaj periudhe, me shënime historike dhe biografike. Ciko pasi vlerëson veprat e rëndësishme të kompozitorit italian në kuadër të 200 vjetorit të lindjes, ndalet edhe të krye vepra Ida, e cila është lidhur shpirtërisht me shqiptarët. Aida është lidhur me faktin që ai që ka menduar që të hapi kanalin e Suezit me një vepër si Aida ka qenë shqiptar. Dirigjenti preferon të flasë për veprën Requiem, e cila do të ngjitet mbrëmjen e së mërkurës në skenën e Teatrit të Operës dhe Baletit nga orkestra rinore. Fare muzika con i giovani e muzika që orkestra rinore po realizon është e mrekullueshme, secili prej tyre jep një kontribut të çmuar tamam si një skulptur, pasi Requiem është një vepër monumentale që flet për vlerat e humbura njerëzore. Kjo partiturë e shkruar nga Verdi dhe e risjell në një kohë kaq të shkurtër është vërtet arritje. Ne po bëjmë realisht një mrekulli. Muzika në art të krijon një varësi tamam si droga. La muzika e droga. Në mbar botën mbahen koncerte dhe ekspozita në nderim të Giuseppe Verdit në këtë vit jubilar.